kanë ardhur Skënderbegas nga të gjithë rrethet e vendit, ndër vite dhe ndër breza. Po kështu, kanë ardhur nga Greqia, Italia dhe Filadelfia e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Na nderoi me pjesëmarrjen e tyre shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, general major Jerodin Baze, zëvendës ministri i mbrojtjes Petro Koçi, edhe mjaft veteran e dashamirës të tjerë. Ne bëjmë homazhe në këtë veprimtari pionierëve, heronjëve të rënë në luftën për liri kundër okupatorëve nazifashistë. Aktet heroike të Methasës, Ganimet e Progonati, Hibe Palikuqi, Qelo Sinani, kanë qënë gjithmonë burim frumëzimi e krenarie për ne. Jemi mbledhur sot për festuar 70 vjetorin e krijimit shkollës mesme Usharake Skënderbej. 28 mars i vitit 1925 do të mbetet një ditë e paruar, një ditë historike për të gjithë ata që kaluan pragun e kësaj shkolle, por në mënyrë të veçantë për forcat e martmatosura. Është jo vetëm nder, por edhe emocion i veçantë për mua që në emër të Ministrisë së Mbrojtjes dhe personalisht të Ministres Kodheli të përshëndes ju, Skënderbegasit, pionier dhe themelues të shkollës së mesme Skënderbej, shkollë që zë vend nderi dhe krenarie në historinë tonë ushtarake dhe veçanërisht në atë të arsimit ushtarak. Ju jeni Skënderbegasit që në moshë shumë të re ju bashkuat një ndër shkollave elitë duke braktisur ëndrat dhe dëshirat e tjera të moshës më të bukur për të veshur uniformën ushtarake e cila ju rriti dhe ju burëroi para kohë. Ju jeni tashmë bij, por edhe baballar të shkollës Skënderbej. Kjo shkollë u bë e kudonjohur dhe fitoi një reputacion të padiskutueshëm. Nuk besoj se ka patur qytetar në Republikën e Shqipërisë që nuk e ka dëgjuar, njohur dhe adhuruar emrin e famshëm Shkolla Skënderbej dhe emrin e famshëm Skënderbegas. Pavarësisht moteve të vështirë politik që ka kaluar vendi, ju keni ditur me mençuri dhe patriotizëm të vërtet, të rreshtoshit me dinjitet në krah të idealeve për të ndërtuar një Shqipëri të re dhe euroatlantike. Kontributi juaj mbetet shumë i vlefshëm për frymëzimin e brezave të tanishëm dhe të ardhshëm të ushtarakëve të forcave të armatosura. Për të marrë prej jush idealizmin, eksperiencën e vyer, ndjenjën e përkushtimit dhe të sakrificës. Më lejoni që në këtë ditë feste dhe mirënjohje, t'ju uroj shëndet dhe lumturi në familjet tuaja, si dhe të ruani e ta transmetoni ndër breza frymën e unitetit të komunitetit të nderuar ushtarak. Mirënjohje, respekt për gjithë brezat e nxënësve të kësaj shkolle, për gjithë mësuesit dhe pedagogët, për gjithë komandantët e komisarët, oficerët dhe nënoficerët që punuan dhe dhanë kontributin e tyre në këtë shkollë. Këtej, doktor. Hajde, hajde.